Në këtë video, do të shohim shtrimin e një tavoline, kur kemi një mbledhje formale. Si në rastin e tavolinës jo formale, edhe këtu në qendër të tavolinës, vendosim setin e pjatave. Në krah të majt, afër pjatës, vendosim pirunin për sallatë, pirunin për ushqim, dhe pastaj atë për peshk. Ndërkohë, në të djathtë të pjatës, vendosim sipas radhës thikën për ushqim, atë për peshk dhe lugën e supës. Si për në tavolinë, në anën e saj të majt, vendoset pjata dhe thika e gjalpit, ndërkohë që në anën e djathtë, nevojitet seti i gotave, ku vendoset gota e ujit dhe rreth saj vendosen gota për verë ose shampanjë.